Ndihmat në pajisje, kompjuter, automjete patrullimi dhe një automjet terreni, po ashtu dhe qenë për zbulimin e kontrabandës, kapin një vlerë prej 207.000 dolarësh. Këto mjetet të programit për kontrol të eksportin dhe sigurisë kufitare dhe programit ndërkombëtar për ndihmë në trajnim për hetime penale në kuadrë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara do t'ja lehtësoj punën policisë kufitare Maqedonase. Ambasadore Amerikan Jess Bailey tha se pajisje të ngjashme janë dhuruar Maqedonisë për më shumë vite. The United States has been involved with helping the Republic of Macedonia strengthen its borders. Shtetet e bashkuara janë përfshirë në ndihmën e Maqedonisë për forcimin e kufive të saj për sigurinë e pasagjerëve, turistëve, sipërmarrësve, studentëve dhe në pengimin e kontrabandës ilegale, qofshin armë, drogë, trafikim njerëzor, si dhe në luftën kundër korrupsionit dhe për të ndihmuar ruajtjen e sigurisë këtij vendi, tha ambasadori. This is an example of our partnership. Ky është një shembull i partneritetit tonë në fushën e sundimit të ligjit, ndërsa mund të them se kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë për gjatë viteve, u shpreh ambasadori Bailey. Ai theksoi se kjo lloj ndihme u shërben edhe vendeve fqinje të Maqedonisë. Some of the equipment you see here, the Kosovar authorities would have very similar equipment. Disa nga pajisjet që po i shihni këtu të ngjashme do t'i kenë së shpejti edhe autoritetet e Kosovës, tha ambasadori amerikan. Ministri Maqedonas i punëve të brendshme Oliver Spasovski tha se kjo ministri dhe ambasada amerikane punojnë në shumë projekte të përbashkëta, ndërsa ambasadën dhe Shtetet e Bashkuara i vlerësoi si partner të respektuar strategjik të ministrisë së rendit. Dhenëshna donacija e mnogu značajna za zakonjenje në kapacitetet në gradet. Donacioni i sotëm është shumë i rëndësishëm për ndërtimin e kapacitetit të policisë kufitare të Maqedonisë, sepse siguria e kufive njëkohësisht do të thotë kufi të hapur për njerëz dhe mallra për të ruajtur amin. Mirë, tha ministri Maqedonas. Ai e quajti këtë një mesazh për partneritet strategjik dhe miqësi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 13 vjetet e kaluar kanë dhuruar pajisje me vlerë prej disa milion dollarësh, si dhe kanë bërë stërvitjen profesionale të zyrtarëve doganor, që padyshim kanë ndihmuar sigurinë e kufive nga kontrabanda dhe aktivitetet e tjera të paligjshme. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.